I madhe i vogël kanë dëgjue ka më super komandantin legendar Adem Jashari. Shumë këngë janë kriju për heroizmin e tij dhe të familjes Jashari. Dikën doja Adem Jasharit, dikën doj. Njëndën trima e të të njërin. Sa herë kemi në mendje, e imaginoj me mjekër e flokë shumë. I ka zvogluhe. Nuk ka qenë komplet, ka pas mirë ma dë vogël, edhe Mustafit i ka pas zvoglu dhe flokët i ka zvoglu. Ka prejtë të tërë. Nëse nuk dhe të ishte komandant, ajë dhe të nxante në ndonjë filozof ose shkrimtar bohem. E kemi pa për mes fotografive dhe videove që e kishte në qef motocikletën e ti, e përdori për luft, për në një situatë tjetër dhe të duke si një rock star. Keni mendu se ku ka mbet motocikleta Adem Jasharit? Përvec se ishin trima, Ademi e Hamza ishin goxha që i fli, sidomos Hamza. Ju kujtohet pamja e famshme kur jashtë mureve të shtëpisë së familjes Jashari, po bëhe i luft, por brenda, Hamza Jashari ishte i pari që ja kriste vallëzimit e këngës. Review vendosi të shkoj në Prekaz me vizitu shtëpinë e Jasharve edhe muzeun. Aty nuk ka shumë informacione mbi jetën kulturore të kryeheronjve, por historia tyre e lavdishme meriton gjithmonë të kujtohet. Ky është muzeu në kompleksin Memorial Adem Jashari në Prekaz, në formë të piramidës. E kjo piramid simbolizon numrin 3. Tre herë kanë sulmuar, tre ditë ka zgjat betejë mes familjes Jashari dhe forcave sërbe, tre figurat kryesore të kësaj familje janë Shaban, Hamës dhe Adem Jashari. Ne pam ciceronin e muzeu të familjes Jashari, ku na tregoj më gjërësisht rrëth datave 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998. 59 antar të familjes Jashari u vran, po kush ishte personi i parë që umbi jetën nga forca sërbe? Antari i parë i familjes Jashari si pas rrëfimes dhe besartës edhe tjerve që kanë qenë të dëshmitarë, është Adilja e shoqja Adem Jashari. Ai tregon se për disa gjenerata rresht, kjo familje ka pas vetëm nga një djalë. Kjo familje, për disa gjenerata rresht, ka pas vetëm nga një djalë. Deri te Baca Shaban, babai Adem Jashari, i cili ka pas 8 fëmijë, 5 vajza dhe djemë kanë qenë, Rifati Malli, Hamza i dytë Ademi ka qenë me Rivi i tretë. Në fillim të viteve 90, kur fillon të përkeqësohet gjendja në Kosovë, Adem dhe Hamza Jashari fillon me kriju grupin e armatosur, ku në vitin 1991 shkon grupi i parë i Drenicës për ushtrin luftarake në Shqipëri. Por çka ndodhi kur ata janë kthy në Kosovë? Pasi kthehen në Kosovë, informohen serb nga informatorët e tyre dhe me 30 jetor 1990 është bërë suni i parë në këtë familje. Këtë ditë kanë qenë në shtëpi të tre vëllezërit, edhe Batari Fat, vllai i madh i Adem Jashari, i cili ka qenë duke punuar në Gjermani Jashari për vizitën familje. Të tretë, fillojnë rezistencën, plagosin disa prej serbëve, edhe kanë arritë më dalë në pjesën tjetër të fshatit. E si i vëzhgon të Adem Jashari sërbët dhe pse vlezrit Jashari vendosën që se cilin nga një djallë të dërgoj jashtë vendit, ciceronin a tregon kështu. Adem Jashari ka ndërtu një strehimore atje lartë rrugë ku përgojnë pyllë, ku e ka përdorë se pikë vëzhguse dhe pikë strehuse. Nuk ka liftu nga tje asë njerë. Dhe në vitin 1992, të tre vlezë ka vendosë me dërgu se cilin nga një djallë në Gjermani, sepse këta usulmu njëherë, e ka ndihë që do sëllmohen prapë dhe vërsisht që ka ndohë me këtë pjesë familjës tu, pak të në se cili vëllata këtë një gjallë më shumë familja. Forca sërbe vendosin me sëllmu familja një Jashari për herë të dytë në janar të 98-ës, por Ademi nuk ishte në shtëpea ditë. Por si ndodhi ky sëllmë? E sëllmë ka ndohë rrëth orës 5 mëngjes, ku një grup i njësi speciale sërbe, dolin nga fabrika dhe kanë orë deri afer, sëllmujnë nga unë e bëshmë nga rruga poshtë, dhe sëllmujnë nga unë e përmi nga orët lartë nga dy drejtimet. Po sa fillojnë të gjujnë me të fillojnë me orë e tjere nga rrethi,
edhe serbë si kanë ardhë shpejt, ashtu janë të rjekë shpejt, ku si pasoj kësoj beteja rrëzgjusore, jam plagos dy vajza, Iliriona e Rifat edhe Selvetja Hamzës, edhe këtu ka qenë 7 lakave vritë njësa kafsh. Sulmi 3 ndodhë me 5 mars 1998, ku rrëth 4.000 forca policore dhe ushtarake serbe e kanë rrëthu të gjithë lagjën e shari. Gjitha kodër që bëjë qëmë rrëth e rrëth kanë qenë me forca serbe. Kurse forca tjera shtesë i kanë bloku rrugët, kërësore që asë kush mëse mund njërë ndihmë. Edhe luftime që kanë fillu me 5 mars me njësë heret, edhe kanë vazhdu deri me 7 mars pas dite, kanë rrëgjë se 59 dëshmorë, ku atje kemë 59 varajzë.